Përmes një koncert albumi Ninullat e Natyrës, Qel Ensemble është ngjitur mbrëmjen e së martës në skenën e Petro Marcos, ndërsa dhuroi një mbrëmje të mbushur me ndjesi, elegancë dhe tinguj që burojnë nga vetë shpirti i traditës shqiptare. Në një atmosferë intime dhe autentike, publiku vlonjat u udhëhoq në një udhëtim artistik ku muzika popullore e Shqipërisë së Mesme u takua natyrshëm me frymën bashkëkohore. Koncerti solli disa prej këngëve më elegante dhe romantike të traditës shqiptare, të interpretuara me finesë dhe emocion, duke ruajtur besnikërisht shpirtin e tyre burimor. Mes melodive të buta dhe harmonive të ngrohta, natyra dhe folklori u shndruan në një dialog poetik që preku publikun. Ninullat e Natyrës lindi si një nismë artistike e frymëzuar nga simbolika universale e lules, si metafore bukurisë, kujtesës dhe trashëgimisë shpirtërore. Përmes këtij projekti, Qel Ensemble krijon një urmë së kaluarës dhe të tashmes, duke i sjellë këngët tradicionale pranë dëgjuesit të sotëm me një frymë të re artistike. Në skenë interpretuan vokalistet Irma Gjura, Greta Zani dhe Kamela Islamaj, të cilat përsollën me delikatesë dhe ndjeshmëri këtë univers muzikor të shoqëruar nga një ansambël live që ndërthuri zemrën e folklorit me pulsime moderne. Ndërkohë koncerti album u ndoq nga spektatorë të shumtë në sallën e Petro Marcos.